kujbrezi jeti e ndrit, po besoj para viteve 90 ka qenë një tjetër situatë. Absolut. Sigurisht ky komunikimi edhe ndarit me komshit të gjërave, një fillim njëri tjetër. Ale shkoi merri Huafar Kosti e kështu gjërash. Por gjithsesi ka pas shumë pak le të themi mundësira ekonomike, kështu që nuk është se ishte edhe kaq lehtë të jepje edhe të merrje, ama kur vinin miqt, gjitha rezervat e familjes vjeshin të gjitha përpara. Është kështu, paktën nga rrëfimet absolutisht. Kështu që në këtë rast kur vinin miqt, gjithmonë fëmijët gëzonin, hanin gjëra më të mira. Ose vitiri me çantë. Ose po, vitiri ka qenë histori tjetër. Prandaj sa të mbajmë në vitin. Kanë qenë dy gjëra. Edhe plazhi ka qenë, edhe unë e kujtoj shpesh këtë, në përgjithësi burrat nuk vinin në plazh. Pra ne vinte autobusi përpara shtëpisë, flasim gjithmonë fillim viteve 90, deri nga 2000-shi. Edhe bëheshin fëmijët edhe mamat, do të thënë që shkonin në plazh. Edhe më thonë më mungonte gjithmonë kjo që shkoja në plazh të ishte edhe babi, do të thonë që të ishim gjithë familja. Por ndërkohë ishte kënaqësi që shkonim në plazh. Takojmë pak fotun e ndritit edhe ta komentojmë një çik. Atëherë këtu ku je këtu ndrit? Këtu jemi në Oxford kur mora doktoraturën. Po marrëdhënia ime me prindrit edhe me universitetin fakt është interesante se është dy palqe. Pra është dhe dhimbje, pra kur hika për të bërë masterin, mbaj mend prindi ishin ke motra dhe ishim ke stacionin tren dhe kam një foto që nuk dua ta ndaj me njerëz sepse më jep emocione shumë kia. Domethënë, ti mund ta shohësh dhimbjen e të dy prindëve të mi që për disa vite unë do isha larg se shkolla zjati ja disa vite, ajo prishmëria që djali duhet jetë me prindrit. Edhe unë kam ndjerë edhe si një ndjesi faje, do të thënë që pra unë po shikoja punën time, po shikoja suksesin tim, po ata do e përjetonin, do të thënë sigurisht do unë përjetoja distancën me prindrit. Dhe kur kam mbaruar pas shkollën që ata erdhën aty, kam pak të ndjerë në ndjesinë e krenaris. Pa dyshim që çdo njeri arrin gjërat për vete, po i arrin edhe për të tjerët. E vërtet, e vërtet, bukur. Edhe mund ta shohësh krenarinë edhe ke mimika e prindërve, do të thënë që për arritjen e fëmijës tyre. Absolutisht, moment shumë i bukur për ty edhe për ta, patjetër. Artemisa, unë me thënë të drejtën jam brez një çik më i ri, por edhe ne gjithashtu i kemi përjetuar, sepse edhe mua më ka kapur pak edhe para 90-ta shumë pak, dhe pjesa pas 90-s, por unë ditë them që kemi kaluar një fëmijëri shumë të mirë, me familje gjithashtu shumë të mëdhaja, sepse edhe unë dhe prindrit e mi, mamaja dhe babai im, po jetojnë akoma tek Stërgjyshja, pra te shtëpia e Stërgjyshes, në cilën vinin 50 hallat, jo vetëm të miat, po edhe të babit. Kështu që ne kemi qenë gjithmonë një familje shumë e madhe, pristim gjithashtu për cilësinë njerëz. Dhe ne na duhet të mësonin, sepse siç kanë qenë shtëpiat atyre, nuk kishte tre dhoma kuzhinë, të gjithë secilit kishte dhomën e vet, po ti ndërkohë duhet studioje, ku ndërkohë këto vinin, bënin biseda në fëmijët që kishim shumë dëshirë kur vinin njerëzit. Po ndërkohë ne bënim detyrat dhe na duhet të mësonim. Po ndërkohë kur vinin njerëzit që do merrin një çokoladë çik më shumë se nuk do na thonin, nuk do na thonin gjë dhe pastaj kur iknin pse hëngrën çokoladat e njëjtë.